Si krijohet ylberi. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një ylber në të vërtet nuk ekziston në një vend të caktuar. Është një fenomen optik që shfaqet kur rrezet e diellit dhe kushtet atmosferike janë të përshtatshme dhe pozicioni I shikuesit është I duhur për ta parë atë. Kur mund të shihni një ylber? Një ylber kërkon që pikat e ujit të notojnë në ajër. Kjo është arsyeja pse ne I shohim ata menjëherë pasi bie shi. Dielli duhet të jetë pas dhe rreth duhet të pastrohen nga dielli që të shfaqet ylberi. Pse një ylber është në formë harku? Një ylber I plot është në fakt një rreth I plot, por nga toka ne shohim vetëm një pjesë të tij. Nga një aeroplan në kushtet e duhura mund të shihet një ylber I tërë rrethor. Çfarë ndodh në pikat e ujit? Drita e diellit shkëlqen në një pikë uji. Ndërsa drita kalon në pikës, drita përkulet ose përthyhet pak, sepse drita udhëton më ngadalë në ujë sesa në ajër, sepse uji është më I dendur. Pastaj drita kthehet nga pjesa e pasme e pikës së ujit dhe kthehet nga rruga që erdhi, duke u përkulur përsëri ndërsa shpejtohet kur del nga pika e ujit. Pse ngjyrat? Drita e diellit përbëhet nga shumë gjatësi vale ose ngjyra të dritës. Disa nga këto gjatësi vale përkulen më shumë se të tjerat kur drita hyn në pikën e ujit. Vjollca, gjatësia më e shkurtër e valës së dritës së dukshme, përkulet më së shumti, e kuqja, gjatësia më e gjatë e valës së dritës së dukshme, përkulet më së paku. Pra, kur drita del nga pika e ujit, ajo ndahet në të gjitha gjatësitë e valëve të saj. Drita që reflekton mbrapsht te ju, vëzhguesi me rrezet e diellit që vjen nga pas jush, nga pikat e ujit do të shfaqet I ndarë në të gjitha ngjyrat e ylberit. Vjollca do të jetë në fund dhe e kuqe në krye. Çfarë e bën një ylber të dyfisht? Nganjëherë mund të shihni një tjetër ylber dytësor më të zbehtë mbi ylberin kryesor. Ylberi primar shkaktohet nga një reflektim brenda pikës së ujit. Ylberi dytësor shkaktohet nga një reflektim I dytë brenda pikës dhe kjo dritë e ri reflektuar del nga rënia në një kënd tjetër, 50 në vend të 42 për harkun kryesor të kuq. Kjo është arsyeja pse ylberi dytësor shfaqet mbi ylberin primar. Ylberi dytësor do të ketë gjithashtu të kundërt renditjen e ngjyrave, me të kuqe në fund dhe vjollcë në krye.